Bani, kjo t'u këthy, hop, hop. Si, i nëzuna... Ja, s'kashtu me ditura, që ajtë të tonte. Qashtë ata? S'është feste ju na jo. Yoga është një aktivitet fizik i ndërlidhur me gjendjen shpirtërore, por se si mund të mësoni e filloni të praktikoni, e shojmë nga storia përgatitur nga gazetaria Sofia Vdyli, bashkë me trajnerën nga Mitrovica, Ardiana Hodaj. Do të mjanis me bu... edhe... Kjo është njëra ndër teknikat e jogas, mirë po për krej teknikat e tjera dhe informacionet saj përket jogas, do i marim nga trajnerja Ardiana Hodaj. Qetësia shpirtërore, lidhja emocionale me atë fizike ka të bëj edhe me mënyrën e jetesës. Lindja e diellit sjell një ditë e cila mund të jetë edhe një fillim i ri e i mbar. Ndër mënyrat e tjera të nisjes së mbar të ditës është edhe aktiviteti jogas, e për të mësuar për teknikat e saj, na shpjegon trajnerja Ardiana Hodaj. Fillimisht yoga është stil jetese, ku yoga e ka domethënien e vetë që e bën bashkë trupin, shpirtin edhe mendjen. Pra e bën harmonizimin, balancimin e trijave këto tek ne. Post teknikave fizike përdoren edhe pajisje të ndryshme, të cilat kanë funksione shumë të rëndësishme. Përveç trupit fizik që ne e përdorim pa shtesa tjera, na duhen edhe disa pajisje nëse dojmë që me arritë në pozë ma thellësisht. Për shambull janë blokat, ku blokat i përdorim zakonisht edhe për mbajtje, zakonisht i përdorim tjetër edhe për zgjatje, për shambull nëse vendosim blokon, edhe nëse nuk mundi me arritë dorën në tokë, vendosim dorën pra në blokë. Pastaj tjetër e kemi edhe ripin. Ripin mandi e përdorim nëse nuk arrisim për shembull me arrit kohën tona, pra e përdorim që me pas shpinën e gjatë dhe drejt, edhe me tërheqë ripin që me pas zgjatjen për shembull në hamstring. Pastaj kemi edhe jashtakun e syve. Jashtakun e syve e përdorim krejt në fund klasës, 10 minutat e fundit, ku është poza e fundit, shavasana, ku qëndrojmë 10 minuta aty, edhe përdorim që me mbyllë sytë edhe me përjetu taman atë relaksin edhe qetësin që na ofron yoga, pra pas proceseve të asanave që veç i praktikojmë, krejt në fund e bëjmë shavasana që me inkorporu ato sa ma shumë tropin tonë. Edhe nëse është koha sot shumë e mirë, nuk kemi nevojë hiç për batanie. Mirë, por nëse është një ambient që është më i freskët ose kemi nevojë për manxhici, atëherë përdorim edhe batanie në fund që të mbulohemi. Mandi e kemi edhe incense stick, ku këtë përdorim zakonisht në fillim të klasës, mund të mbajmë edhe në dezur gjatë këtë klasës, që me bo pastrimin e energjisë atë, me bo pastrimin e ambientit, në ndihmon shumë që me u fokusu, me u relaksu, pra gjitha këto. Fillim edhe tjetra që veç me jam ullër, është ky jashtaku i meditimit, ku ulemi edhe na bën që me qëndru sa ma gjatë edhe drejt, edhe e bën shumë të lehtë pozën, pra qëndrojmë shumë ma lehtë edhe kjo na ndihmon që me u thellu sa ma shumë edhe në proces. Anët pozitive të jogas janë qetësimi e shumë veti të tjera. Më thonë praktikimi i kësaj, pra ne nëse e bojmë veç më si stil jetese, kjo në ndryshon komplet. Pra kemi një ndryshim të rëndësor, ku fillimisht është teknika e parë që na merreme me vetën, janë edhe teknikat e frymarrjes. Pra ne i japim vetës kohë edhe i kushtojmë vëmendje edhe kthehemi gjithmonë tek frymarrja jonë. Pra e kemi vëmendjen tek frymarrja dhe frymëzirja. Pra si qëllim është që ne me pas një vëmendje edhe me këthy vetën vëmendjen tek vetja, pra me përjetu atë qëtësin që na jep frymarrja, edhe tjetra pra të oksigenojmë trupin, që kjo është shumë e rëndësishme, që mos me i bëj këtë gjëra të përngut, edhe me a kushtu
vetës kohën që veç me kemi nevojë. Varësisht prej stilit të jetës edhe prej punëve që i bëjmë, po është e rekomandueshme që të paktën 10 minuta deri në 15 me ja kushtu vetës, ose nëse bëni vetëm teknikat frymarrjes, ose nëse merremi edhe me asana, ose të paktën 3 cikle të përshëndetjes së diellit, pa diçka që ajo na ofron neve, edhe e dim që jemi mirë të paktën me trupin ton, me mendjen edhe me shpirtin, ja kemi kushtu vetës kohën. Idealja kishte me qenë deri në 1 orë në ditë, edhe pse jo që me praktiku edhe gjatë tërë ditës, pra na të jemi të vedeshëm në krejtë kohën se çfarë po bëjmë, çfarë po i sjellim, pra të mira vetës edhe të tjerëve. Fillestarët në këtë mënyrë të jetesës duhet të kenë parasysh këto këshilla. Kohët e fundit ka marrë për masa shumë të madhe, jo vetëm në botë, po edhe këto tek ne, ka interesim shumë të madhe. Fillimisht doj me ditë se çka i ofron, edhe e kanë atë përshtypjen në fillim që yoga është edhe veç ushtrime fizike, mirë po jo, këto janë veç një prej principeve të jogës. Pra duhet që ta kuptojmë pra më thellësisht se çka është yoga, se çka na ofron ajo neve, çka ajo ndikon tek ne, pra duhet të përjetojmë të gjitha këto, të përjetojmë pra fillimisht në tapet, po edhe gjatë ditës, pra gjatë kohës që nëse ne jemi në një gjendje stresuese, se si ta menaxhojmë atë, ose kjo lidhet gjithashtu edhe me ushqyerje, ku gjithashtu edhe kjo inkorporohet pra në stil jetesës, edhe ajo pra ndikon edhe tek ne, edhe tek mendja jonë, tek trupi jonë, që ma ndej ka ndikim edhe tek praktikimi asanave. Për shambull që ne fillimisht duhet që të ushtrojmë me barkun e zbrazët, kryesisht deri në 2 orë, largë konsumimit të ushqimit të plotë. Ma ndej një orë nëse kemi diçka ushqim të letë, ose edhe përpije deri në 30 minuta. Si pas trajnerës, Shoqëria Kosovare ka filluar të informohet sa i përket yoga se meditimit. Tash me veç e dim që ka edhe shumë video të ndryshme në YouTube që mundi me i përdor, që me bëa yoga edhe në shpe, me kushtet e shtëpis, mirë po gjithmonë duhet me pas parasysh që me shku për te që me e sfidu vetën, mirë po jo deri në atë pikë sa ne mundemi me shkaktu probleme ose dhimbje vetës. Pa duhet me pas edhe një limit ku ne duhemi me shku, pra gjithmonë duhet të konsultohemi edhe me profesionist nëse veç me kemi probleme të ndryshme shëndetësore, që a kemi drejtën që me mbajt yoga, ose saku, ose qëfar edhe poza caktume, varësisht prej problemeve që ata i kanë. Këto janë disa nga teknikat fizike të yogas. Fillimisht po e tregoj se si fillojmë pra me një klasë të yogës, ku aty fillimisht është qëndërzimi, pra fillimisht të gëzohemi, ku gjithmonë jemi zbathur, që ta ndjejmë sa më shumë praninë e tokës, tapetit që e kemi në ne, edhe gjithmonë e kthejmë vëmendjen tek trupi jonë, tek frymarrja jonë. Pra, kalojmë, i bashkojmë dy gishtat e parë në gjan mudra, edhe qëndrojmë me shpinën e gjatë dhe drejtë, krijim nga dalje dhe butësisht i mbyllim sytë. Fillimisht marrim frymë thellë, e lirojmë. E përsërisim këtë disa herë, derisa të shikojmë, të vrejmë se frymarrja është relaksuar. Marrim frymë barkun, e lirojmë, e kalojmë kërtizën sa më afër bushtit. Marrim frymë thellë, frymë barkun, e lirojmë. Tani, kur t'jemi të gatshëm, kalojmë, do t'a praktikojmë pra teknikën e frymarrjes në Adishodhana, ku duhet që dy gishtet, gishtin treguse dhe gishtin e mesit, t'a vendosim tek mesi i vetullave, pak më lartë. Edhe me gishtin e madhë,
e mbyllin vrimën e hunës gjatë, ndërsa me gishtin e unazës e mbyllin vrimën e hunës së majtë. Edhe mandej shkojmë me pastrimin e kryjave, pra që bëhet pastrimi i kanaleve, ku kjo edhe bën balancimin e hormoneve, e bën balancimin e energjisë femnore dhe mashkullore, pra shkrijen ato me zvete. Tjetër ndikon shumë edhe në hemisferën e majtë dhe të djathtë të trurit, pra ka shumë veti, veti që cilat neve në ndihmojnë, pra e reduktan dukë shumë edhe stresin, edhe ankthin, pra sarë që ne i rikthejmë këtyne praktikave, këto në ndihmojnë. Pra, të vazhdojmë me praktikën, i vendosim dy gishtat si për balet, si të mundemi me i bajtë ose mbyllon, ose i hapim që ta shikojmë majën e hundës. Pra nëse nuk kemi, nëse kemi përqëndrimin më të madh edhe jemi më të thellësuar pra në praktikë. E fillojmë, e mbyllim vrimën e hundës së djathtë, marrim frymën me vrimën e hundës së majtë. E mbyllim të majtën, e lirojmë të djathtën. Përsërisim, marrim frymën të djathtën. E mbyllim, e lirojmë të majtën. Marrim frymën të majtën. E mbyllim, e lirojmë me të djathtën. Përsërisim disa herë. Në mënyrë të tërthortë. Marrim frymën të majtën. E lirojmë të djathtën. Edhe një frymarrje të djathtën. E lirojmë të majtën. Zakonisht kjo praktikë mund të bëhet varësisht prej kohës, 3 minuta deri në 5, mund të bëhet edhe 10 deri në 15, varësisht se sa ne kemi nevojë dhe sa është kapaciteti jonë që ne ta praktikojmë këtë teknikë. Fillimisht mund të praktikojmë edhe pozën e fëmijët, ku i bashkojmë të dy gishtat e mëdhaj të këmbëve, edhe i hapim gjunjët, sa gjërësia e shtrojës, edhe eci me duar për para, që të zgjatemi, edhe krejt në fund e vendosim balin poshtë në tapet ose në blok, nëse mundemi me arrit, edhe vëzhgojmë frymarrjen dhe frymëzirjen. Kjo është poza e fëmijës, që sëherë që kalojmë në këtë pozë, e ndjejmë relaksimin, e ndjejmë cilimin e tensionit të boshtit, relaksojmë komplet, mund të qëndrojmë në majet të mozave të gishtave, ose t'i kalojmë komplet krahet poshtë në mënyrë jo aktive. Do krejt nga dalje kalojmë shikimin për para edhe ecim pap me duar në drejtim të trupit me frymarrjen. Kalojmë për para, mund të ulemi përsëri këmbë kryq ose në jastak ose komplet në tokë, në blok, varësisht nëse trupi ndihet rehat edhe shpinda është gjatë dhe drejt edhe qafa e përshkon boshtin. Prej këtu, mund të vendosim dorën e majtë poshën tapet dhe dora e djatë zgjatet edhe kalon tek veshi i majtë. Prej këtu, marim frym, thellë edhe lirojmë frymarrjen e tërheqim shumë pak edhe lirëshëm. Ndërsa me shpatullën e majtë e tërheqim poshtë ka toka dhe ndjejmë zgjatjen komplet në anën e majtë të qafës. Përcjellim e frymarrjen, sa që lirojmë frymarrjen e kalojmë shpatullën edhe pak më poshtë. E dalë i hapim sy e kalojmë dorën e djathtë poshtë. Edhe shkojmë me dorën e majtë, ngrisim lart.
e kalojmë tek veshi i djathtë, edhe tërheqem poshtë me lirimin e primarjes. Marim prim tel, e lirojmë e zgjasim prapë, shpatullan, këmpjem zgjatjen, marim prim tel, e lirojmë. E së qasim pak më shumë. E marim prim tel, e kalojmë prapë, dorën poshtë. Përsërisim një përdredhje tjetër, i kalojmë durt lartë, shikimi lartë, marim prim. Dhe kësa lirojmë primarin, përdredhemi, e kalojmë dorën e majtë të pjesa jashtë me gjurit, dhe dora e djatë kalën brapa. E hapim gjoksin, e hapim zemnën. Krejt në fond, e kalojmë shikimin, brapa kana e djatë. Marim prim thel, e bëjmë përdredhjen e bushtit, e lirojmë. E dhe marim prim thel, kalojmë prap lartë, shikimin lartë, durt lartë. Dhe tek sa përdredhemi, lirojmë primarin, e kalojmë dorën e djatë të pjesa mbrapa, ana është gjurit e majtë, dhe dora e majtë është mbrapa. E përcjellim e shikim. Marim prim thellë, e lirojmë. Tek sa lirojmë, shkojmë pak më thellë në pozë, përdredhemi pak më shumë. Marim prim thellë. E lirojmë, shkojmë, marim prim, shkojmë prap lart, edhe lirojmë, poshtë. Pra dhe këto teknika mund t'i përdorim disa herë, deri sa ne të kemi nevoj, edhe të ndjejmë atletësin, pra çlirimin e tensionit në bashkë, ose edhe lodhjes që veç me kemi gjatë ditës, ose edhe krejt më në gjas, pra nëse ne dëshirojmë që të çlodhemi edhe të fillojmë.